I'm the sheriff, got my badge here on my vest. I'm riding and roping and making friends, and some say I'm the best in the West. We're singing yippee-i-oh-ki-yay, yeehaw! In Sheriff Callie's Wild West. Yippee-i-oh-ki-yay, yeehaw! Saddle up and ride on in. Learn what it means to be a friend. With Sheriff Callie. In Sheriff Callie's Wild West. Yeehaw! Zogu i dashurisë së Prishilës. Gëzohem që ju shoh, guvernator Urithi. Më lejoni të tregoj se përse unë jam zëvendës sherifi më i mirë që keni patur ndonjëherë. Jam shumë i mirë në marshim. 1 2 3 4 1 2 3 4. Dhe jam fishkëllyes i klasit të parë. Kam aftësi të shkëlqyera të pastrimit të burgut. Hajja! Për më tepër, jam një vëzhgues i mprehtë. Të pashë, të pashë, ja ku je. Hej, Çukitës! Çukitës, çfarë po bën? Po ushtrohem për aftësitë e mia që të mund t'i tregoj guvernator Urithit se sa zëvendës sherifi i mirë që jam. Ai po udhëton nëpër të gjithë perëndimin e egër duke u dhënë yje shumë të shkëlqyeshëm të gjithë zëvendës sherifave më të mirë të vendit. Me të vërtetë? Sigurisht. Dhe nëse i tregoj se sa zëvendës sherifi i mirë jam, do më japë edhe mua një. Governor Groundhog is a traveling through the West, meeting all the deputies to put 'em to the test. The deputies he calls for straight from towns both near and far. He gives a super special shiny deputy gold star. He gives a super special shiny deputy gold star. Është i shkëlqyer ky ylli? Po! Duhet të jetë edhe shumë i rëndë. Patjetër. A është i artë dhe i veçantë? Është i artë dhe shumë më tepër. So I'm practicing my whistling, I'm brushing up on sweeps. I'll show him I'm the best there is by heaps and heaps and heaps. And then he'll see that you're first rate, the best from near and far. And I'll get a super special shiny deputy gold star. You'll get a super special shiny deputy gold star. You'll get a super special shiny deputy gold star. Mirë se vini në qytetin tonë, guvernator Urithi. Le t'i japim guvernatorit një mirëseardhje të mirë dhe miqësore siç duhet. Po, mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Guvernator Urithi! Ai erdhi! Mbaje këtë. Faleminderit miq, shumë faleminderit. o sa qytet të këndshëm që keni. Ne themi se jemi më të mirët dhe më miqësorët në të gjithë perëndimin. Qyteti i mirë dhe miqësor. Kam dëgjuar se keni një zëvendës sherif të mirë në qytetin tuaj. Patjetër që po. Mezi po pres që ta takoj. Guvernatori Urith, unë quhem... Guvernator, gëzohem që ju njoh. Kënaqësia është e gjitha imja. A, Por, por, guvernator! Për të nderuar vizitën tuaj, unë ju kam sjellë një dhuratë të veçantë. Dy zogjtë e dashuruar të shkretëtirës, Pollin dhe Dollin. Sa të bukur që Shumë të janë bukur. Kanë një cicërim shumë të bukur kur janë të lumtur dhe kur janë së bashku ata janë gjithmonë të lumtur. Kjo është e mrekullueshme Prishila, por unë... Dëgjojeni Çfarë cicërimën e tyre. cicërima është të këndshme. Pa shiko, sa të bukur janë. Guvernator, jam këtu! Unë jam zëvendës sherifi! Guvernator! Të vërtetë e mrekullueshme. Duhet ta pranoj se pritja me cicërima ishte shumë e bukur. Shumë faleminderit, guvernator. Oh, Oh, jo! Ndalojini zogjtë e mi të dashuruar. Mos u shqetëso Prishila, do t'i kap unë zogjtë e tu. Të lumë që e kapi, e? Faleminderit. Faleminderit që ma kthyet sërish Pollin. Por Dolli po largohet ama. Çfarë të bëj unë tani? Eja, zëvendës sherif Çukitës, duhet ta kthejmë përsëri Dollin këtu. Oh, sherife, nuk mund të nisem në kërkim të zogut tani. Duhet të qëndroj këtu dhe t'i tregoj guvernator Urithit se sa zëvendës sherifi i mirë jam. Unë e di se sa shumë dëshiron ti ta marrësh yllin e artë, por Dolli ka nevojë për ndihmë. A do të vish me mua? Unë O, zogu im i mirë. Në rregull. Jam duke ardhur edhe unë meqë jam zëvendës sherifi i vendit. Por mos e lë guvernator Urithin të largohet pa ardhur unë. Unë nuk do e lë të ikë asgjëkundi. Premtim kaktusi. Çukici do yllin e artë, por detyra shumë e qartë. Zogun e zhdukur duhet ta gjej pranë Prishilës atë ta kthej. Më duket se e gjeta Dollin. Po, qenka në majë të asaj pemës aty, po e sjell më afër. Radha jote, Çukitës, ngjitu sipër dhe kape Dollin. Në rregull, sherife. Pothuajse e kapa. Epo përshëndetje, zogu vogël. Mos ki frikë, ti vetëm qëndro pa lëvizur. Oh! Çukitës, a je mirë? Jam shumë mirë. Oh, mos, jam shumë e shqetësuar për Dollin. Polli nuk cicëron pa atë. Mos u shqetëso, sherifja Keli dhe zëvendës sherif Çukici do e gjejnë atë. E po, unë pata mundësi të takoj zëvendës sherif Çukicin. Jo, prisni zoti guvernator. Jo, uh, jo, ju nuk mund të largoheni sepse uh, ju nuk keni parë akoma kërcimin tim mambo prej kaktusi. Dhe, uh, një, dhe, dy, dhe dridhi gjembat e tu. Uh, uh. Ha! Tada! Ju siguroj që nuk kam parë kurrë një kërcim kaktusi kaq të këndshëm. Ja ku qenka Dolli, tek ajo pema aty. Duhet të kapërcejmë lumin për të kapur zogun. Siguria në fillim. Oh, mos! Për pak e kisha kapur. Mund ta kapësh tani, Sherife. Fat i keq. Sherife? Sherife! Jo tani, Çukitës. Jam e përqendruar për të kapur Dollin. Por Sherife, po shkojmë drejt një ujëvare! Oh! Uh! Jam lagur deri në kockë, Çukitës. Guvernatori Urith nuk do i jepte kurrë një yll një zëvendës sherifi të lagur. E di që do të kthehesh për të takuar guvernatorin, por Prishila e do shumë këtë zog, edhe do vuante nëse nuk e kapim atë. E di mirë këtë. Vetëm se unë i kisha menduar të gjitha se si do ia tregoja guvernatorit sa zëvendës sherif i mirë jam. Si fillim do i tregoja se unë jam një ruajtës i mprehtë. Pastaj do ta habisja me marshimin tim dhe do të bëja edhe ca fishkëllima të papara. Ja kështu. Hej, erdhi Dolli. Më duket se i pëlqen fishkëllima jote. Me të vërtetë? Patjetër që po. Mos ndalo. Ndoshta na ndjek deri në qytet nëse ti vazhdon të fishkëllesh. Vazhdo kështu Çukitës. A po na... A po na ndjek akoma ajo? Po, po na ndjek. Po ia del shumë mirë zëvendës sherif. Oh, kjo po që është një fishkëllimë e gjatë. Ha, ha, kaktusi kërcimtar, ja, ja, ja. Mambo kaktusi, ja, ja, ja. Ha, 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 ha. Shumë e bukur, shumë argëtuese. Por mua më duhet që të largohem tani. Jo, prisni. Ju siguroj se ju jeni kaktusi më i këndshëm i këtyre anëve. Por unë jam një njeri shumë i zënë. Mos po dëgjoj një fishkëllimë? Ha? Dolli! Ja dolën! Shumë mirë, shumë mirë! Po, ura! Oh, jam i lumtur që u ktheve çukitës. Ah, Nuk më mbajnë më këmbët nga të kërcyerit. Ndërsa mua nuk më mban më sqepi. Ata janë shumë të lodhur. Vërtet shumë e bukur, Po, Vërtet eh? një punë shumë e bukur. Faleminderit që e ktheve Dollin tek unë. Ti je heroi im. Ta të lutem, Priscilla, thjesht bëra punën si zëvendës sherif. Sa keq që nuk e pata mundësinë t'ua tregoja se sa zëvendës sherif i mirë jam, guvernatori Urith. Gabojni për këtë zëvendës sherif. Me të vërtet? Po, ju vendosni lumturinë e miqve para tuaj. Duke bërë këtë gjë, ju tregoni se jeni zëvendës sherifi më i mirë i zonës. Prandaj, me kënaqësi, unë do t'ju shërbej duke ju dhënë një yll të artë e të shndritshëm të zëvendës sherifit. Nuk mund ta besoj dot. Ky është si një yll i madh. Në fund një yll të bukur të shtritshëm, më në fund e mora.